Numri bashkëdhjetarëve tan që punojnë dhe jetojnë në vende të ndryshme të botës pas viteve 90 është rritur ndjeshëm. Në krye të listës qëndron shteti fqinj përtej Adriatikut, Italia. Megjithse është e vështirë të përcaktosh sakt numrin e tyre, të dhënat zyrtare flasin për mbi 500 mijë shqiptar që kanë ndërtuar jetën atje. Pandemia e shkaktuar nga COVID-19 e ka goditur rënd tokën e dashur për bashkëdhjetarët tan që numëron deri tani rreth 10.000 jetë të humbura njerëzore. Psikologja Eni Molla është një shqiptare që punon dhe jeton prej vitesh së bashku me familjen e saj në Itali. Në një intervistë për Adrianet, ajo tregon realitetin me të cilën po përballet çdo ditë në këtë situatë të pazakontë të shkaktuar nga pandemia e COVID-19. Ju jetoni prej vitesh në Itali së bashku me familjen tuaj që përbohet sigurisht edhe nga fëmijët. Aktualisht ne dëgjojmë shifra të frikshme që vijnë nga Italia, ndërkohë që përballja është e juaja. Si është situata aktuale në Itali? Atëhere, situata këtu, si që mundë imaginoni dhe ju, nuk është as pak e mirë, nuk është as pak e le. Ne si familje, po edhe kolegë, mi që kemi këtu, nuk jemi të prekur direkt në virusi, do me thëmë. Faktën, dhe në këto momente, por ama, jemi të mbyllur në kushtëpi. Që nga data 23, kur doli kryeministri italian Conte, ishë mbyllit të gjitha aktivitetet jo esenciale, më një të domosdoshme. Që që shumica e Italisë, pjesa dërmuese e ndërmarjeve e punëve tona, të themi, është e mbyllur aktualisht, kështu që jemi në shtëpi. Nuk ka qenë gjithmonë kështu, themi atë që është nuk e morëm kaq me seriozitet që nga fillimi. Do me thënë, Italia pati këtë problemin që ndoshta ishte e para në Evropë që e provoj fatin, të themi, por nuk ishte që nga fillimi një ndërgjegjësim kaq i madh, nuk mund të them që ishte thjesht faji jon, ishte faji edhe i qeverisë, sepse u dhanë mesazhe kontradiktore njëra me tjetrën. Do me thënë, ishte rrini në shtëpi, por nga ana tjetër dëgjoje këto edhe hashtag që i vënë gjithandej tani, do me thënë, Milano non si ferma, Italia nuk duhet të ndaloj, të eci ekonomia, ose për shumë dëgjoj edhe politikanë ndryshëm që dinin televizor dhe bënin thirrje e janë këtu, se ne edhe kemi akoma turizëm. Çfarë ka ndryshuar nga fillimi? Nga fillimi ka ndryshuar shumë gjëra, do të thonë, përveç faktit që qytetet janë bosh, kuptohemi, njerëzit janë shumë më të ndërgjegjësuar, edhe për shkak të rregullave të reja shumë të rrepta që janë dhënë, nuk dalim fare. Përpara një jave, dy javësh ne mund të bënim një, edhe një javë, ndoshta edhe 10 ditë, mund të bënim një shëtitje, nuk ishte problem, do të thonë. Edhe tani 200 metra nga shtëpia për ligj nuk është problem. Po duke qenë se nuk del as kush, është një qikë vështirë dhe thjesht i vetëm, është një qikë... Ndërkohë, punohet dhe si funksionon pjesa e, le themi, e furnizimit me produktet bazike? Atëhere, punohet, do me thënë, punohet në ndërmarjet të cilat janë të lejuara nga dekreti fundit, themi. Do me thënë, ato që kanë të bëjnë me alimentet, me ushqimet. Nga ana tjetër janë shumë ndërmarje të cilat janë të lidhura me këto që prodhojnë ushqimet, themi, edhe nuk janë vetëm ndërmarjet e ato të transportit, themi, kamionet e tjetër, por ama në fakt ky është edhe një problem tjetër që lindi këtu me sindikatat, që ishte shumë ndërmarje e hapur dhe punëtorët vetë kishin frikë. Po për shembull, nëse do të prodhohet themi la pasta barilla, për shumë, ka nevojë edhe për konfeksionin, kështu që punë edhe një karakter, etj. Do të janë gjëra aq të lidhura njëra me tjetrën, saqë punojnë gjithsesi më shumë ndërmarrje nga çdo të donim ne që të punonin. Për sa i përket supermarketave, ne kemi të drejtën të dalim dhe të bëjmë për të bler artikujt ushqimor, por rregulli është në brenda komunës ku jetojmë. Dhe me thënë të drejtën, pavarësisht se furnizimi është i mirë, nuk na mungon asgjë, shikon edhe rafte bosh, themi, në supermarket. Tani, nëse ndodh nga frika, nëse ndodh nga që furnizimi mund të jetë në shikë më i vonuar, këtë nuk e di ta them, po shikon dhe rafte bosh, gjë që nuk ka ndodhur në njerë. Ndërkohë, ju jeni në profesion psikologe. Sa e rënduar është gjendja psikologjike, le të themi edhe mënyrën si përballoni ju me fëmijët tuaj? Atëherë,
Ky është një problem tjetër, duhet themi. Ky është një problem tjetër dhe këto janë ato viktimat indirekte të Covidit. Do me thënë, përveç personave cilët janë të prekur drejt për drejti dhe janë të shtruar në për spital ose janë të izoluar e tjere tjere, problemi tjetër që rëndon gjithë ne të themi, është pikrisht mos pasja mundësi që të shkohet në spital që ose një person ka nevoj, kupton? Atëre, spitalet janë off limits në kuptimin që sa më pak të shkosh, aq më mirë do ishte. Dhe ja, unë kisha një vizitë sot mbas dite, morën telefonu, do t'a evitoja, po morën telefon pikrisht për më thonë që do t'a shtym deri sa të mbaroj urgjenca. Tani, kjo e imja nuk ishte një rast urgjent, nuk ishte një rast i domosdoshëm. Po unë kam për shumë një kolegi cili pësoj një infarkt para disa muaj, shkatisisht, a i ka ndërprerë dhe gjithë fizioterapin për arsye sigurie, ose ndërprerje kirurgjikale, për shumë njerëz që kishin të programuara, ndërhyrje kur i kirurgjikale i ka ndërprerë, sepse nuk është momenti, themi. Nga ana tjetër, duke qenë se mbyllen edhe qendrat për të smurët psikik, unë punoj në një kooperativ, jam një punojse në një kooperativ sociale dhe ne merremi pikrisht me këtë. Kemi persona që kanë probleme psikike, domethënë, qendrat tona janë të mbyllura, përveç disave që mund të jenë komunitete të tjera dhe këta persona janë të detyruar të rinë brenda. Tani, ata janë shtyrë gjithë jetën të dalin nga shtëpia, kupton që të kenë një balafoqim edhe me i botën e jashtme, të kenë një interacione sociale, i themi, no? Këta tani po mbajnë mirë, e kanë kuptuar situatën, themi, po e matë kjo mund të jetë një kriz tjetër, një emergjens tjetër për gjithë ne, po për njerëz më të brisht, dhe ishte akoma më e rëndë. A keni ju një mesazh për bashkëtetarët tuaj këtu në vendin tonë, pra në Shqipëri, që më sa duket e kanë marrë pak më lehtë situatën, përsa kohë dhe shifrat nuk janë kaq të frikshme sa Italia? Atëre, shifrat atje nuk janë të frikshme, unë besoj nga këtu, ku e shikoj unë, sepse masat u morën shumë shpejt. Ne ishim shumë të kënaqur që të gjithë, kur atëre, unë mbaj mend që sa po Italia u shfaqi zona rosa, që doli il premier Conte, premieri Conte, Shqipëria të nesërme mbylli kufit, edhe mori gjithë këto masat shumë të forta, të themi. Dhe ne gjithë u gëzuam nga kjo, sepse natyrisht Shqipëria dhe Italia janë shumë afër, ne komunikojmë shumë që gjithë. U them është edhe afër të vish, domethënë, kështu që udhtohet jashtë masë shumë. Ishte e pamundur që ne të mos e sillnim atje. Kështu që shqiptarët duhet të rinë për shtëpia, aq sa është e mundur, duhet edhe të shkojmë në punë, sepse edhe punët tona, do nuk mund të paralizojmë jetën tonë, nuk mund të paralizojë të gjithë shoqëria, nuk po flasim për ekonominë që do të ketë ato pasojat e veta, themi, por ama jeta duhet të vazhdojë. Me kujdes, nuk është shaka, edhe ne kemi qenë në punë deri para një jave, me distanca, me mbani një mask, thjesht për të mbrojtur kolegun nëse mund të shtish ose gjëra të lloj. Mesazhi është qëndroni nëpër shtëpi dhe mbani sa më shumë që t'jetë mundur, përmbajuni këtyre rregullave, sa më shumë që t'jetë mundur. Do t'ja kalojmë, do t'ja hedhim, besoj njerëzimi do t'ja dali patjetër, po është një moment i rëndë. Në Itali, që mbas luftës së dytë botërore nuk kishte ndodhur të mbylleshin shkollat ose kishte është një gjë domosdoshmë që nuk po na hyn dot në mendje kjo që po ndodh. Atëherë duke uruar shëndet të plot familjarisht dhe me shpresën që do ja dalim, ju falenderojmë për intervistën. Faleminderit.